Këshilli i Ministrave ka vendosur zbatimin dhe rekomandimin e raport progresit për masat në parandalimin e dhunës në familje. Në Komisionin e Ligjeve së fundmi ka mbërritur edhe projekt ligji për ndryshimet në ligjin për ndihmë juridike. Ndryshimet në ligj parashikojnë se ndihmë juridike falas përfitojnë ata persona të ardhurat e të cilëve nuk e kalojnë vlerën e pagës. Në rastet kur ofrimi i ndihmës juridike paraqet urgjencë, ligjëri parashikon që vërtetimi i pamundësisë financiare mund të bëhet në një moment të mëvonshëm dhe ndihma juridike jepet menjëherë. Për të vërtetuar rastet e urgjencës, ngarkohet Komisioni Shtetror për Ndihmë Juridike, që brenda 3 muajve nga hyrja në fuqi e këtij ligji të përcaktoi rastet. Ndryshimet parashikojnë edhe penalizime për shkelje të dispozitave të këtij ligji nga avokatët, të cilët nuk pranojnë mbrojtjen e këtyre personave. Sanksionet arrin deri në propozimin e dhomës kombëtare të avokatisë për pezullimin ose heqjen e ushtrimit të profesionit të avokatit. Sipas ndryshimeve në ligj, është parashikuar që kërkesa për dhënien e ndihmës juridike për personat që janë viktime dhunës në familje ose e trafikimit të qenieve njerëzore për çështje gjyqësore që lidhen me to, paraqiten personalisht nga kërkuesi apo përfaqësuesi i tij i autorizuar me prokuror. Shumë prej rasteve të denoncimit të dhunës në familje kanë mbetur pa mbrojtje ligjore për shkak se personat e dhunuar nuk kanë gjendje për të siguruar mbrojtje ligjore në mungesë të ardhurave të mjaftueshme financiare.